Sabri Godo, president nderi i Asamblesë Republikane, analizon protestat opozitare të zhvilluara në 15 mars, në datën që shënon një vit nga tragjedia e Gërdecit. Për Godon, protestimet të kësaj natyre janë jashtë çdo morali për shkak të përdorimit të viktimave për qëllime politike. Opozita, thekson Godo, veproi kundër vetes. Ishte një garë ndërmjet dy këtyre grupimeve të opozitës, se kush ka më tepër forcë, kush do të mbledhë më tepër njerëz. Gjithkush e pa se kjo s'kishte të bënte me Gërdecin. Ishte një keq përdorimi kujtimit të viktimave të Gërdecit. Pash edhe një keq përdorim të flamurit kombëtar, bësi punë një pankarte. Opozita ka llogaritë veta me Gërdecin dhe kjo lidhet me Deli Jorgjin. Unë them se ka dokumentat mjafta për të provuar se liderat e opozitës kanë patur një lidhje shumë të afërte, të fuqishme me këtë Deli Jorgjin deri në ditën e fundit. Godo flet dhe për pozicionimin e prokurorisë referuar hetimeve mbi tragjedinë. Sipas tij, mënyra se si ka vepruar deri tani organi i akuzës të çon në konkluzionin se ajo po përdoret politikisht, një fakt që vërtetohet si shtat Godo dhe në akuzën që ka formuluar organi i prokurorisë ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. E them se ajo e nisi me hapin e gabuar që në fillim. Atëre u tha me bujë se kjo kishte mënjanuar krahun ushtarake dhe i kishte bërë të gjitha vetë me personelin civil të ministrisë, kështu kuptoj me njerëzit e ti. Ndërsa tani në akuzë kthehet e thot që ka bashkëpunuar me ushtarakët. Ka kontradiksione krejt të hapta. Dhe po të ecet se kështu do të thot që nuk do të bëhet drejtësi e vërtet mbi Gërdecin, të paktën për sa i takon anës prokurorisë.